Është një histori që shaka, në fakt Italia është një vend i avant spektakulos, është një vend i spagetit, është një vend edhe i Armanit, edhe i Ferrarit, pa është një vend i çuditshëm. Gjërave të bukura, gjëra serioze, po ndonjë edhe i burleskave kështu. Dhe një nga gjërat më përqare për qeshur ishte rasti i këtij oligarku, ti do na tregosh ti, i cili në fakt bëri skandal vetëm 24 minuta në qeverinë italiane, ishte për të ekstraduar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për krime apo për informacione që ai ka si mik i Putinit, por bepas thyu, i kishin vënë vetëm një byzylyk, se i thanë që kushtet njerëzore e tij duhet të respektohen, duhet të jetojë në gjendje civile, apo jo. Kishte hequr byzylykun dhe kishte ikur detin pa ditur. Lutem, mund të më mbledhësh çfarë është kjo barcaletë italiane në lidhje me oligarkun rus? Nuk është ai barcelet, pa... Jo, falë, unë e trajtoj kështu, po ti trajtoj ashtu si mendon, nuk ka problem. Është një histori, një spy story, pra një histori spionazhi e kësaj lufte të ptohët me superfuqive të kësaj të ka shkaktuar lufta në Ukrainë. Pra, kemi të bëjmë me një 20-vjeçar, me një njëri të biznesit, me djalin e një guvernatorit rajonit siberian të Krasnojarsk, një person mjaft i njohur në botën e biznesit rus, i cili është arrestuar më 17 tetor të 2022 në Milano, ndërsa po largohej për komerce një ufim drejt Turqisë. Dhe këti personi ekziston për një urdhër arresti ndërkombëtar dhe një sër akuzash nga drejtësi amerikane si i trafikant i petrolit nga Venezuela drejt Kinës dhe Rusisë dhe si trafikant i teknologjisë ushtarake nga Amerika pra drejt Rusisë. A ishte një biznesmen o spion? Dhe si Barcelona vishë në kamë edhe pak mik dhe pak mik një Putinit. Po, pa tjetër, sepse të shohet se kompania që a i menagjon është një kompanie cila ka veç emre sa i është pronar, por është një kompani e oligarku të njohur Oleg Deripaska, i cili është një mik mjaft i ngushtë i Putinit. Pra, ky person arestohet, urdhri i gjykatës së Milanos e vënë në burg, më pas me ndihmën e avokatëve e çon në arrest shtëpiak, dhe nis procesi i ekstradimit. Në momentin që shteti italian i nje të drejtën të ekstradohet në gazetësia, pra të gjykohet nga gazetësia amerikane, as 24 orë ai zhduket, shpallet person në kërkim. Në ora 13:52 të datës 22 mars, byzylyku elektronik rezulton i çakërdisur, pra i shkatruar, dhe në ora 14:09 sipas investiguesve italian, ata kanë mbërritur në banesën e tij dhe nuk e kanë gjetur më. Po skenari që zbardhur është se ai është lëruar apo është shpëtuar apo i ka ikur gjykimit të drejtësisë apo të drejtës por është estraguar nga një plan operacional mjaft i sofistikuar. Ku kanë marrë pjesë më shumë se një makinë dhe disa njerëz do më thonë persona mjaft të përgatitur që janë nga Europa Lindore. Por këtu, kjo histori që ndoshtë ati e quajt e Barcelet, na përfshin dhe ne. Një sekund, një vëdhe një sekund, vëdhe një sekund, Alba, të lutëm, kemi edhe 2 minuta për të tajtuar. E di pse, sëpse kjo ka, kjo histori, pra kjo njare ka rreth një muaj që ka ndodhur, por në medje italianë u shfaq 20 orë më parë, pa 2-3 ditë më parë. Të pakten, me një herë, u bë një zhurmë në qeverinë italiane, pas të mbyllë, unë e pash tek Mentana, pëse s'ka një problem, dhe aji e trajtoj në mënyrë të tragikomike, po pastaj në momenti që do dilin përgjësit se kush e ka fajnë nga Ministria Brëndshme Italiane, kush e ka fajnë nga detoria përgjësme Polisë Italiane për këtë ikje, u latë në kuptohet, dhe pandaj doja që ta bisedonim të me ty, Uriate në kuptuar që kurë, dhe vetë shtetë italian nuk e donë të këtë konfrontim me Rusinë, me Putinit, më mirë të alëm të igi, së mos pas kërcënimit që mori nga Prigozhini, ministri i mbrojtjes Italisë. U bë kjo lidhje, të rezulton? Rezulton, pa dyshim, rezulton kjo lidhje, është gjithmonë ajo lloj hipokrizie apo diplomaci
hipokrite e shtetit italian, që çfarë nuk është problemi im, nuk është imi dhe më mirë ta zgjidhim mes tyre. Por lajmi i fundit ditës sot më është se tre gjykatësit e gjykatës apelit të Milanos, sot ministri i Brendshëm Nordio ka deklaruar se do të vëjë në një masë dënimi, mund të jetë pezullim disa mujor, mund të jetë e drejta e heqjes së ushtrimit të profesionit, nuk e di, por është marrë një masë. Ti ke të drejtë sepse në datën 4 prill për oligarku rusi, cilu largua në shtetin italian, doli me video dhe figurë dhe tha, faq zotit, unë sot ndodhem në Moskë dhe u shpëtova, apo munda të largohem nga miqtë të mi të fort dhe mjaftë të dashamirën. To fjalë të ti janë komentuar shumë se dikush e kanë ndihmuar, por unë këtu ti ndërpreve, po dua të tërheq dhe një vëmendje mjaft të rëndësishme dhe për ne, pasi ai është larguar nga Milano, ka shkuar drejt Trieste-s, në Sloveni, në Serbi, dhe me një avion ka mbërritur në Moskë. Dhe ajo çka vjen në vëmendje gjatë këtyre orëve është edhe pse ai ishte pa pasaportë, ka marrë një avion në Serbi dhe ka fluturuar. Pra miqtë e tij nuk janë vetëm në brenda territorit italian, janë edhe në Ballkan. Të paktën në Tiranë nuk ka qenë, se për pak më të mbarova kur the Sloveni. Okay. Alban, falenderoj shumë dhe dishe gjithmonë kënaqësi të të pyesim pikërisht për, sepse nuk është thjesht një raportim, pa gjë që të diferencon është dekriptimi që ti sapo i bëre.